Mirseveni na kanalin Alba Story. Përshëndetja, si gjithë të tjerët, më në fond, edhe unë vendosa të shkruaj historinë time personale. Por që është shumë ndryshe nga ato historitë e tjera që kam lexuar në kanalin tuaj. Shpresoj të më jepni vetëm komente pozitive. Sepse komentet negative nuk më bëjnë punë. Dua të tregoj një skenë të nxehtë të papritur, por shumë të dëshiruar, që më ndodhi një ditë. Një mbazdit e vere të këpështyja kohën me zarë të klagja. Më qënë SMS komshia ime që ishte më shatare i një, 19 vjeqare. Do të vish pak të kështëpia ime, se nuk di qëfar e ka gjetur internetin në kompjuter. Okej, e mora pat keq, dhe vërtet, kur shkoj të kështëpia e saj, ishte me gjithë nënën e vetë. I përshëndeta dhe shkoj drejt e në kompjuter. Mbas disa minutash, duke u marrur me kompjuterin. Asgjë, smerja vesh. Ason, por vetëm e shikoja me sy. Dëgjoja që ëma i doli, më duket se do blinte disa gjëra ushqimore në market, diçka e tillë. Nëse, shkoj te kuzhina, ulem te koltuku i kuzhinës. Dhe duke parë televizorin, e duke shkëmbyer fjalet e përgjithshme me shoqen time. Ndërkohë që kjo shkon te kuzhina dhe fillon që të gatuaj. Kishte veshur një palë të shkurtra aq të ngushta, sa trupi i saj dukej sikur thoshte po më merret fryma. Një kanatjere të bardhë dhe pa të mrendshme fare. Hera heras ngrihej në majet e gishtave dhe përkulej për para meje. Çfarë perëndëreshe dukej, mua po më e thitruri nga pozicioni i saj, dhe mbas 10 minutave bashkëbisedim. Në mendjen time shkoj që të mos i shkoja apo t'i shkoja nga brapa, më ishte bërë shkopi drumë, duke marë frymë me vështërsi, pasi nuk dija reagimin e saj se si do të ishte. Shkoj dhe i ngjitem nga brapa, kafshova buzën nga frika, se mos e degenerova muhabetin. Por, pas 2-3 sekunda që kuptova që underova. Ajo filloi të prekte të pasmen para meje për shkupin tem, pa e folur as një fjallë. Dhe më pas, unë fillova të pothja nga qafa dhe i futa dorën nga poshtë. Shpejt, vazhdo të lutem, se nuk kemi shumë kohë, më tha ajo. I ulli mbatjet e saja deri tek gjuri. Ajo ishte shumë e lagur nga poshtë, tek zogu i saj. Dhe ashtu, nga mbrapa fillova të ja fosja shkopin. Për mua, ishte një ndjesi e veçantë, pasi ishim në frikë që mos vente ndokosh, nëna e saj apo dikosh tjetër. Dhe u derdha për 3 minuta, por ishin minuta me shumë adrenalin. Më pas, ajo më kërkoi prapë dhe thirri nënën e saj në telefon, që ta pyeste se ku ishte ajo dhe a do vonohej. I tha që do rrinte pak tek shoqja e saj, e më pas do të kthehej. Ajo kishte ditur gjithçka,
kishte kuptuar sjellje tona e të gjitha, dhe ajo më tregoi e u gëzua shumë. Dhe ajo më tha që tani mund ta bëjmë atë punën edhe një herë. Derisa on ja fosja e janëzirja shkopin. Asaj në derë i hyri nëna, e saj që pësesh. Aja nuk e shete, por on po. Aja ma bëri me shenjë të mos ndjerja zërë, dhe të vazhdoja aty ku esha. Iku në dhomën e saj, dhe pas një minuti doli nga dhoma, pas gjë në trop. Dhe më pas u ofrua dhe filloi që ta prek vajzën e saj. Ajo u kthye me habi. Ajo i tha, vazhdoni, sepse dua ta bëj edhe on me juve së bashku. Dhe në fillim vajza tha që nuk bëhet një gjë e tillë. Por pasi që ëma ashtu donte, ashtu duhej të bëhej, pra u bë. U fillova t'i lëpia zokun në nësë saj, ndërsa vajza mua ma lëpin të shkogë. E më pas fillova të ja bëja atë punën her njërës e her tjetërës. Dhe visa, prap u derdha brenda të knëna e saj. Pasja jo e dinte që mund ta pranon të lëngun tem brenda dhe nuk të kishte asnjë problem. Kështu për disa orë me radhë, unë ndenja tek ato duke ju kryer atë punën. Më pas, u pastruam të gjithë së bashku dhe unë ika në shtëpin time. Ta ne qdo det u nuk ndalem, duke shkuar të ato, sepse më thirin prap që të shkaj dhe t'i knaqi të dyja bashk. Por on nuk e di nëse po veproj mirë, apo po bëj gabim shumë të madhë, prandaj për es këshilla nga jo. Të dashur lexues, nëse mendoni se po bëj gabim, bëjeni kanalin subscribe.